Tashe, para mendojmë një situatë kështu. Burri me grunë në shtëpinë tunajt ose në kafe dikon. Para mendoj burri me grunë, edhe gruaja nuk njihet për momentin mirë. I thot burrit, mos më këtë qitë diçka në pije, se si jam të unë i mirë. Tash, ky burri, normal që është mërzit, është nervozu, është, do shtë adho është i dhënu, është prek. Tash, thot kjo gruaj, që ka të bojnë, dhe më thonë që e bona këta. Fillimisht burri ka drejt me u mërzit edhe me u prek. Në çdo bashkërt në kushte normale, sidomos një bashkërt i sinqert me gruën e vet, do të prekej. Pse? Sepse aq është i sinqert ai, aq nuk i ka shku mendja në gjërat e tillë, thonë se para mendon gruaja më shku mendja deri këtu. Ata rrugaçet meshkuj dhe femna që dalin për kafe dhe i qesin në gjana vajzave të huja dhe i shfrytëzojnë moralin e tyne, burrit nuk është ashtu. Ti te ke fundit e ki bashkërt, a s'ka nevojë me të qitë kurgja ju, du të me kalujet të lumëtër bashkërtor. Që ka me bata ashtu? Fillim ishë mos me dushu, ma në që sësana, e dyta mi kërku falë dhe me përmisu dhe ma në këtë mentalitet të gabuar, ka që i burrit tanë. Allah ju përmisu uftë.